në forma masive në investitorë të huaj, në shkallë ndërkombëtare. Ndërkombëtare. Jo vetëm investitorë të huaj, por edhe rishitës, të cilët kanë porositur pajisje të ndryshme dhe tashmë gjithë ekipi janë fokusuar në Kinë. Ti shohim pak më konkretisht se është shumë interesante për publikun. Patjetër. Cili është çmimi i parë, quajtur